Kur ha, jam i uritur. Dhe kur diskutoj. Jo kur ha jam dhe i uritur. Kur ha, nuk diskutoj, oj gru. Kur ha, nuk diskutoj. Jo kur ha jam i uritur, se po hangre, më t'jesh i uritur prapë, s'është e thënë, da thani ju. Normale kjo muhabet. E bom gabim. E bom gabim. E bom gabim. Ku do më shifni ju ta shih se harrova fare që do mbyllet TikTok. Ku do më shifni më drejt që se do mbyllet TikToku? Ku do më shifni? Keni Klaperin. Shkoni te Klaperi atje la blog, keni Instagramin, keni Facebookun. Nuk do ju ndam, do ju bëm si burrë nanës fix. Morë vesh. Por do më keni pa filtra kështu bio. Jemi pak cit lot me kështu nga natyra, po lot me. Unë gjithë kjo seksi këtu e lot. Ku jam unë e lot me shefni kështu pa filtra në keni bukuroshi të ju bote. Po t'i qavat, mos harroni të më ndiqni në aplikacionet e tjera. Nëse doni të shikoni këtë fytyrën e bukur. Morë vesh, ose morë vesh, po t'i qavat të shih.